Para se me ndru fotografinë, do doja të ndaleshim pak më ngadalë te kjo pjesa, sepse pikrisht ka qenë koha kur ti vendose me e qitë të mbrendshme jashtë. U bullizove shumë, e vuajte shumë, e mbajte në vete shumë, e ndave veç me njerëz tu, po ke një ditë kur ti vendose me thonë: "Labi, duhet me shku edhe me studiu." Me gjithse i ke një studimet pak me vonesë, por vendose me studiu ëndrrën tënde, që është gazetaria. Isha në dilema, do më thonë, duke qenë pjesë e një strukture, më i me thonë që shto bullizus në një shoqëri, më isha çka me studiu, e do isha në fakt edhe gazetarin, e do isha edhe mjekësin, po edhe do isha edhe psikologjinë. Do më thonë, e mjekësin e do isha shumë, sepse pasha shumë raste, isha në kontakt me shumë mjekë, do me thonë, isha në rrjedhat të spitaleve të ndryshme, edhe më isha pse jo, po në anën tjetër, thësha jo, nuk jam në.